cilët kemi nderin dhe privilegjin të kemi sot në këtë ceremoni të organizuar nga Bashkia Malësie e Madhe, për të falendëruar, për të kujtuar, për të çmuar dhe për të qenë mirënjohëse ndaj çdo mësuesi që ka dhënë një kontribut të pashlyerë në formimin dhe edukimin e brezave dhe të fëmijëve të Malësisë Madhe. Faleminderit shumë që jeni sot këtu me ne. Nxënësit e gjimnazit Sherif Hoxha duan të përshëndesin të gjithë mësuesit të pranishëm me himnin e mësuesit. Që kanë dalë në pension nga Shkodra dhe Malësia e Madhe, por që gjithë kanë dhënë një kontribut të paqmuar në Malësinë e Madhe. Fakti që ju jeni sot këtu tregon që kontributi juaj dhe vepra juaj mbetet e paharruar dhe në memorien gjithmonë për shoqëri dhe të një kombi. Dua të ftoj për fjalën e tij ish mësuesi Muhammer festën në mësuesit. Në përshëndes gjithë pranishtit, në veçantë kryetarin zotin Kunet, i cili ka iniciativë të bukë dhe famulje në arritën të ditë të bashkumi fokat e bardhë. 60 vjet në parë, ne e ministru për në Malësi, nga kanë përshëndetur vetëm disa muaj e molesh, Beleqiku, Kurila Dedeve, Tukali Maranaj. Tash ne trekoj përshëndesim, por kemi përshëndetet madhe nga zotërit këtu, të cilët nuk e harrojnë kur arsimin, nuk e harrojnë kur Malësinë e Madhe, nuk e harrojnë kur profesorin e bukur të diskutuar.
me këtë rast kam një përshëndetje të veçantë për mësuesat pensionistë të gjithë Shqipërisë. Dhe të shënderoj në veçanti Mancini Madhe që i dha mundësi që një përgjigje e bukur i shtatmarrësit të shihet gjithmonë këtu. Gëzuar festë mësues. Tani ftoj drejtoreshën e zyrës arsimore maksimale, zonja Elizaveta. Përshëndetje të gjithëve. Është kënaqësi dhe emocion të jemi sot në një ambient të tillë. Pasi këtu ka mësues, drejtues, shkollash me të cilët unë kam punuar, inspektor, që më kanë mësuar profesionin e mësuesit dhe për këtë i falenderoj. Ju keni qenë mësues, keni punuar në kushte të vështira. Mbaj mend një drejtor shkolle që na thoshte e keni lehtë ju se ne kena filluar në Vërmosh ose në zona malore, kurse ju këtu e keni ku shkoshim më herë me vonesë. Puna juaj besoj se e shihni ndonjëherë edhe unë i shoh nxënësit tanë që janë në profesione të ndryshme, që shkëlqejnë në polici, në arsim, në shëndetësi dhe e ndjeni dhe ju si jeni pjesë e suksesit të tyre. Të vlerësosh punën e mësuesit është merit, është vlerësim që i bëhet dhe Bashkia Mundësi e Madhe, kryetari i bashkisë Tonin Marina, duke ju vlerësuar me anë të këtij takimi, tregon se bashkia dhe të gjithë ne të gjithë ne që jemi këtu, e vlerësojmë shumë punën tuaj dhe unë për ulem me respekt para punës suaj. Në këtë 7 mars, ju uroj shëndet, jetë të gjatë dhe të festoftësi sa më shumë 7 mars. Gëzuar dhe shumë respekt për ju. Faleminderit. Tani dua të ftoj kryetarin e Bashkisë Maksimale, zotin Tonin Marinaj, i cili ka kushtuar një vëmendje të veçantë këtij aktiviteti dhe besoj se nuk ka urim më të bukur në fakt për mësuesit dhe nxënësit kur ke rikonstruktuar të gjitha shkollat kryesore të Maksimës Madhe. Dhe sot nxënësit dhe mësuesit zhvillojnë orën e mësimit në kushte komode dhe dinjitoze. Përshëndetje të gjithëve. Sot është një ditë e shenjtë dhe e rëndësishme, jo vetëm për ju, por për gjithë familjarët, për gjithë nxënësit. Për ata që punojnë dhe kontribuojnë, edhe për ju që keni kontribuar në dera të jetës dhe sot zonit pensionit në mes të familjeve tuaja dhe miqve tuaj. Është një gjë e lezetshme kur mas shumë vitesh takohesh në dike. Jo se me disa unë nuk jam takuar, po me radhë mësues mirë në publik. Unë në njerën që sot e takuar, me radhë 10 vite që se kam takuar. Është një kënaqësi e veçantë, ose është një ditë e veçanta që unë do e kujtoj ky takim simbolik sot që ne të bashkë. Në realitet, mund të them që ju keni dhënë një kontribut të ishtë shmushëm. Dhe në 19-ën, pakën 5 i kapitull nuk të dhe të kush një 5. Sa sot pra të mëshuat, ju të keni ka që janë shkolla private që vera shumë raste partit reformat fuqishme që janë bënë për vitin arsim, qoftë e pjesa e universitetit, qoftë e pjesa e shkollat mesme fillore private që janë kualitative, ose që ishin në kualitetin e duhur, që të ketë përgjegjësi, sepse mësimdhënia është gjaja më e rëndësishme. Pra nëse ne apo fëmijët tonë dihet që veni merr një vendim caktuar.
Shkodra Marsia historikisht kanë kanë një. Rravisht ne malësorë të shumë vendin malësorë edhe jena malësorë, Marsi ka gjitha lej, por emrin Marsi e madhe kena vetëm ne, malësorë të Marsis madhe. Por shkodra në Marsin, si që thashë më parë, kanë kanë një në shekuj, janë një sot, por burimi më e madhe i fytë e shkodrës kanë kanë malësorë e Marsis madhe në shekuj e një kosisht edhe sot. Unë kude si shkojnë në gjithë Shqipërinë, njëm shumë krenarë, kur takoj personat që kanë punu në Marsis madhe, në funksionet nëshme, qoftë arsimore, apo qoftë një sektorit tjetër që ka kanë në ato, kur flet me një simpati të jashtë zakon në qoftë nuk e kalu vela shumë rreth apo shumë qytete e Shqipërisë. Tradita, edhe me respekt, edhe me mirënjohje për njerëzit që janë këtu. Për që mos mund gjatë, këtu kam profesor Kalim Aslin, kur kam fillu shkollë, këtu në Poplik, ka kanë dhejtër shkollët, mësusën po praptem, profesorisht nuk valborën, bashkërtën, normal, mund për shkate dhe familjare, më doshin si ishe i tyne, por realisht nuk më toleroshin në disa zona që sot vela kalësu si sa shtivo të majani dhe nuk të toleroshin një fëmijë. Kam takua pra profesorin Mohamed Muratin, e shumë pedagog tjerë profesorës të gjimnazë apo të shkollët tjerë që unë i kam ljoftë, që ka prajtë në dhe që nuk jetojnë, që normal ne i kujtojnë, ju i kujtojnë, dhe ata kjo është mirë me Zotin. Kërët edhe herë, jam shumë i njës, njëm shumë i gëzum, njëm shumë i knasë që të takova, edhe shpresoj jetojnë sa më gjatë e të ashoni Shqipërinë vetën drejt Turqinë. Gëzuar ju dhe në përmes event, gëzuar si të mësuar dhe qarë për shkodrës të marsit. Njëkosisht edhe nana tona, ditën e desime, të pak orë në ndajnë, gëzuar edhe nana tona, ditën e juës. Gëzuar. Tani do ndjekim një program të shkurtër nga nxënësit e gjimnazit Sherif Hoxha Poplik. Të dashurish mësues të Bashkisë Marsie e Madhe, Gjimnazi Sherif Hoxha ju përshëndet, gëzuar 7 marsin. Ju natyrisht jeni shkëputur nga mësimdhënia në shkollë dhe nuk na njihni mirë ne të rinjve, por ne ju njohim ju. Ju njohim shumë mirë nga bisedat që ju ran bërë në shtëpitë tona, nga motrat e vëllezërit më të mëdhenj, nga prindërit tanë që ishin nxënësit tuaj. Ata ju kujtojnë ju edhe të tjerë që nuk janë më në jetë, se si me është për kushtin e dashuri u edukuar nga ju, se si u formuar nga ju për të qenë të suksesshëm në jetë. E më kryesorja, njerëz të mirë. Dhe këtë mirësi përpiqet të transmetojnë edhe tek ne. Për shumë prej tyre, ju kthyen në illuj, e kështu nuk e harrojnë dritën tuaj. Prandaj thuaj se mësuesi prek përgjegjësi. Në sytë tuaj ne shohim sot malli për kohën e dikurshme, ditët plot zëra nxënësish, pluhurin në shkumësit në duar, dëshirën për ta kthyer kohën pas. Por njëherësh shohim dhe një krenari të madhe, të lishme për misionin e përmbushur. Më lejoni që në emër të gjithëve ne dhe të gjithë atyre që kanë ndriçuar mendjen ndërmite, të shprehim mirënjohjen e përmirësi, falënderime me pafësi për gjithë sa keni bërë për këtë komunitet e shkollë, e cila vazhdon të mbajë emrin e mirë, falë punës që filluat ju e shumë brezat të tërë të nderuar mësuesish. Ju urojmë jetë të gjatë dhe përshëndet dhe mirëpresim çdo dite nga dita juaj e diturisë. Tani ftojmë nxënësit e gjimnazit tonë për performanca që kanë përgatitur për sot. Një dynja para për të sopa plumbi. Janë Florik, e shkruar Floriri të shkronja, o birë. Me këta do të shkruat gjuma jonë.
shumë libra. Të mësoj fëmijët, të bëjnë njerëz të ditur. E shumë të shkruhet me këto shkronja, o turq. Ju përshëndet me një performancë tjetër, mësuesi I parë. Royal
Tani do silli për ju për ta përmbyllur edhe vallen popullore që ka përgatitur grupi artistik I shkollës. që ka dëshirë për një përshëndetje, thot diçka me kënaqësi e ka fjalën. Kërimtaria fundit, Patjetër. Posaçërisht për të ditë të bukur, të mësuesit, për të ndërim të veçantë që na bani Bashkia e Shkodrës, janë çaste nostalgjie, pa dyshim që meritojnë pak fjalë të zemre për të gjithë mësuesit që kanë shkuar të prefiksi 8 e sipër, po më gjithë që janë forca, dëshira për t'ju përshëndetur të gjithëve dhe në veçanti Marcin e Madhe që gjithmonë ka hënë vendi më i dashur dhe mikpritës për ne. Janë fjalë thjeshta, fjalë zemre, prandaj ju lutem shumë jeni dorim dhe ndëgjoni pak. Fest e bukur. Një ftesë e bukur troditi në mendjen time dhe zemrën më çelpesh, mendjen më dërgojnë në të lartë të kujtime, thani emocionet, ato qaste patlume, pas e vjetë kam pas emocionet në zymë, po nëse të pas kam me të vërdet emocionet. Ola ma shpine e prefiksin e moshës, një menje e tjelë u kujtu për 7 marsin tonë. Raluar për i vitesh ma për gjumë akojës, pa ditin shtetit, sa shumë ka fest në akëzën. Sta hymë në synë për të dhejlit e kota. Ne ishtë në thojsa komisarve të dikushëm të partisë. Misionin tonë të shenjë
e shkruam në shkolla, në menet dhe zemën e fëmijëve të pastra bidur. S'na dajmen atë shqotët Molani e Bora, shtigjeve të frikshme në fshatrat malor, djemë të rritë vëgjimshët dhe vajza si Florini ka përcyem shtigje të lidhur dorë për dorë. Me ftesën e bukur në dorë në ditën e 7 marcit, u musha thellë me frymë të përbaloja malin, u mush zemra me kujtimet e rinis dhe valcit, kujtimet e hershme të shkollës ma freskuan malin. Për herë me rallë, prekim muret e shkollës, prefiksi boshës për tyre nga kanë darë, kujtimet e shkollës kur nuk harrohet, është edhe kur fami adresa e shtetit në jenë nga patronë. Gjithnje me rallë, thejni të dashuria parë. Shkolla dhe mësuesit e dashur të viteve të feminisë, të ullur në bankat e dikushme, i ledhatojmë me zjarë, si dikur kanget tona të dashurisë. Ende sot, në veshët e mi, me të rënduar nga vitet, me tingëllon zëri dashur i mësuesve të mi, mësuesit prindër, që na ushqyen në rritet e dijes, edukatës, si shqiptar dhe vërtet në shoqëri. Më fali për emocionet, nuk e në më se nuk dhe këto emocionet, por ose vite nuk kanë bërë të emocionet sa në ditë. Më faleminderit kryetarët të bashkisë dhe gjithë organizatorëve për të kujdes shumë të bukur. Tani nëse ka dikush tjetër për të thënë diçka, ndryshe do të vazhdojmë me dorëzimin e certifikatave të mirënjohjes. Njoftoj kryetarin e Bashkisë Artësie e Madhe Toni Marine për bërë dorëzimin e certifikatave të mirënjohjes tek mësuesit. Ata që nuk janë të pranishëm do ja dërgojnë me postë në shtëpitë e tyre, ndërsa disa të tjerë të cilët e kanë marrë më përpara një certifikat mirënjohje apo titull qytetar njëri, sot nuk mund të marrin një ty. Për kontributën e dhënë për vite në përgatitjen e cilësore të brendstave dhe për realizimin e procesit mësimor edukativ në institucionet arsimore dhe masive. Për respekt madh nga ana e jote. Edhe minule e kena përpyer. Shikoni ku ka shku puna, në atje rëkoshje, që hap horizontin Shkodër, të vjeni në Radgoja. Nëse njëti motivacione shqyqis të është të nevoja nëse me realizuar. Certifikat mirënjohje i jepet profesor Sulejman Suga. Nuk është. Shqipe Shkuza. Nuk është. Nata